Jemi rikthyer përsëri në studio tashmë për të vazhduar edhe pjesën e dytë të këtij edicioni, por tani për të diskutuar sa i përket sistemit të drejtësisë në vendin tonë, për të kuptuar edhe njëherë se çfarë projekte ka përfunduar deri tani dhe çfarë projekte do t'i ketë në të ardhmen edhe Ministria e Drejtësisë, gjithashtu punët që janë kryer gjatë këtij mandati, çka po ndodh me vettingun, çka po ndodh me gjitha provimet e notarisë, por gjithashtu edhe jurisprudencës dhe ju vetëm. Në studio me mua është tani edhe zëvendës ministri i Ministrisë së Drejtësisë Vigan Qaroli. Përshëndetje zoti Qaroli, mirë se ardhët në Live. Mirë se u gjej, Flaka, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit dhe juve për kohën. E dim që me të vërtetë jeni shumë i ngarkuar dhe keni angazhime, kështu që e vlerësoj që jeni sot në studio për të diskutuar për gjitha të arriturat e Ministrisë së Drejtësisë. Po nisim kështu sepse kemi shumë tema për të diskutuar, mirë po janë bërë disa vite të këtij mandati, që edhe ju jeni në udhëheqje, a mundeni ndoshta pak a shumë ti theksoni edhe disa prej të arriturave deri tani? Faleminderit atër Ministria Drejtësisë prej marrjes mandatit nga ana e lëvizjes vetëvendosje. Jam bërë tashmë 3 vite, ka realizuar pothuajse në plotni plan programi në saj qeverisës, përjashtimisht në disa sfida të cilat kanë dalë gjatë rrugës. Dhe këtu më duhet të them që shtyllat kryesore të cilat bazohet Ministria e Drejtësisë orientohen rreth 3 shtyllave kryesore. Spari ka të bëjë me procesin e vettingut, i cili tashmë ka kaluar testin në gjykatën e kushtetuese, por ka mbetur peng i mosvotimit të atyre amandamenteve kushtetuese në kuvendin e Kosovës për shkak të bllokadës listës serbe, e cila me kushtetut ka shumicën e dyfisht dhe tagrin për t'i votuar ato dhe me bashkë me komitete të tjera. Dhe derisa nuk zhbllokohet ky proces, ne po arrim që ndërkohë me e përfundu legislacionin e cili do të derivoj nga ndryshimet kushtetuese. E dyti proces madhor që kjo qeveri ka nisur dhe ministria veçanërisht është kujdesur që t'i bëjt gjitha reformat në fjalë, ka të bëjt me biron për konfiskimin e pasurisë pa justifikushme. Ne vazhdojmë të jemi optimist, ndonë se kanë kaluar 15 muaj në mënyrë të pa kuptushme gjykata kushtetuese nuk pa arrin të vendosë për çështjen e përputhshmërisë së atij ligji me kushtetutën, mbas të kërkesës së deputetëve të opozitës. Dhe së treti, shtylla e tretë është çështjet që lidhen me deklaratën e zotimeve, që ministri Haxhiu bashkë me krerët e sistemit drejtësisë, kryetarin e Këshillit Prokurial, atij gjyqësor, Gjykatës Supreme dhe kryeprokurorin e shtetit, kanë nënshkruar disa vite më herët, respektivisht një vit e gjysmë nga tash, dhe nga kjo deklaratë për bashkë të zotimeve do të rrjedh një reformë substanciale ligjore. Kjo tash është në kuadër të autorizimeve tona ligjore, cilat pastaj do t'ja propozojmë kuvendit Kosovës. Grupet punuese janë duke punuar fort dhe intensivisht për t'i adresuar këto ndryshime, por kemi disa mos pajtime me dy këshillat respektiv, sa i takon ligjit për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorin dhe prokurorëve dhe ligjit për integritetin. Ndërkohë që Ministria e Drejtësisë për këto 3 vite ka arritur të nxjerrë dikun 104 akte në miratuara në dikasterin qeveritar, pastaj në kuvendin e Kosovës, janë dikun 25 marrëveshje ndërkombëtare të bashkëpunimit juridik ndërkombëtar të cilat janë nënshkruar dhe miratu, 85% dikun e strategjisë për sundimin e ligjit, është aprovuar, pastaj janë bërë disa fitorit jashtëzakonshme në arbitrazhe ndërkombëtare, janë kursyer diku 145 milion euro për cilat avokatura shtetërore, një punë një organizatë në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë që pak shihet në opinion, por avokatura shtetërore ka një rol fundamental në mbrojtjen e interesave të shtetit. Për pastaj janë çështjet e profesioneve të lira, të cilat do të diskutojmë, siç është notaria, jurisprudenca për mbaruesit privat dhe kështu me radhë çështja e autorizimit të çdo ditshme punë voluminoze e Ministrisë Drejtësisë. Duhet ta dini që orientimisht Ministria Drejtësisë ka dikun 2000 të punësuar me gjitha institucionet e saj. Këtu kanë parasysh shërbimin korrektues, shërbimin provues, sprovues dhe çështje tjera, por sigurisht ne po fokusohemi në 2-3 çështje. E para thashë vettingu, e dyta byroja, e treta deklarata për bashkët e zotimit dhe që përfshin edhe luftën antikorrupsion dhe pakon legislative që do të derivojë nga këto ndryshime ligjore, të cilat besojmë para sesionit të verës pushime verore të kuvendit Kosovës t'i kalojmë atje dhe pastaj kuvendi Kosovës në procedurat e veta kushtetuese do t'i kalojë. Po thoni që besoni, po çka nëse nuk kalojnë edhe te kuvendi dhe hasnin në vështërsi edhe në stagnim të këtyre proceseve?
Ne jemi besim plot, sigurisht, kur qëllimet janë të pastra, fundamentale dhe kanë bëj kryesisht me qëllime organizative të sistemit të drejtësisë, ne edhim që besimi publikut në sistemin e drejtësisë vazhdon të jetë minimalist, mos them ndonjë fjalë pak më të fort, por ideja që ne po synojmë, fakt, që nëpërmjet ndryshimeve të kuadrit ligjor, këtu më duhet ta përmendi edhe ligjin për gjykim të kohë të arsyeshme, i cili një ligj që i ka munguar deri tash Republikës Kosovës, është një praktikë konsoliduar e disa shteteve të Bashkimit Evropian, por edhe praktikë gjykatës evropiane për drejtat e njeriut, sepse tash kemi një sistem të etabluar, një praktikë jurisprudencore të gjykatës kushtetuese që qytetarët cilët presin me vite të tëra që një lënd pa ju zgjidhur në adresimin e tyre pranë gjykatave të themelu me legjë, ose gjykatave kompetente, ne e synojmë që ta reformojmë rënsisht. Ju mund të më thëni që e di që disa prej ligjeve nuk kanë kaluar, si që është ligje për këshillin për kërrial të Kosovës në më herët, tash e kemi një ligjin për byron, tash ligji për këshillin prokurial të Kosovës ka kaluar në leximin e parë në kuvend, dhe do të ndryshoj çka intereson zakonisht publikut, është çështja e përbërjes. Ne kemi synuar paraprakisht që ta bëjmë me 19 anëtar, nuk ka kaluar në Venecia dhe pavarësisht që Venecia nuk është marrë decisivisht me çështjen e numrit, Venecia është marrë me çështjen e asaj që ka thënë që këshilli prokurial i Kosovës është një organizat korporatiste dhe do duhet që të ketë balans me disantarve jo prokuror dhe atyre prokuror, dhe pastaj gjykata kushtetuese nuk e ka lejuar rritjen e këtij numri. Ne tashmë kemi paraqitur që meqense mandati i tyre do të jetë i paprekshëm, që deri në vitin 2026 të ketë një reformë substanciale ku këshilli i arshëm prokurial të ketë 7 anëtar, 4 prej të cilëve do të jetë prokuror dhe 3 prej tyre jo prokuror. Kështu që unë jam besim plot që ligji për këshillin prokurial tash i plotëson gjitha standardet edhe me akt gjykimi të gjykatës, por edhe me rekomandimet e Komisionit të Venecias, dhe ne bashkë me fuqizime tjera që lidhen me Prokurinë Speciale të Republikës Kosovës dhe me çështje tjera të cilat për çdo ditë legislacioni i po merr një formë jashtëzakonisht demokratike dhe po merr një formë të mbrojtjes mbi të gjitha të drejtave të njerëzve dhe lirive themelore, të cilat derivohen nga kapitulli 2 i Kushtetutës së Republikës, dhe kështu që në mënyrë që kjo arkitekturë e drejtësisë të plotësohet një herë mirë, në mënyrë që të rezistojë kohës. Reformat nuk janë për një mandat qeverisës, ose për 2 ose për 4 vite, por të rezistojnë kohës dhe në mënyrë që, sepse janë ligje të cilat janë të plotësueshme dhe çdo herë që qeveritë synojnë që të bëjnë reforma më të thella. Bashkë mos të arroj të përmendë, është jashtë zakonisht të rëndësishme dhuna me bazë gjinore dhe dhuna në familje, cilën si pas fuqis ligjit, ministre Haxhiu është udhëhecëse grupit punus dhe tashme e dini që tashme edhe me ndryshime që janë bërë, por ne po arrisi me kampanjën 16 ditore që është bërë në fund të vitit 2023 dhe çdo herë më tutje po ndojmë që ta forcojmë legislacionin, ndonë se nuk jemi utopist që dhunë familje nuk do të ketë asnjëherë, por të paktën legislacioni ti trajtoj dhe dënoj më pas kryesit dhe abuzusit e dhunës familje dhe dhunës me bazë gjinore në mënyrën sa më të plot të mëndshme. E qartë, e potesuar të ndërtira që thatë se besimi qytetarëve është minimalist në sistemin e drejtësisë. Në këtë rast kisha pas dëshirë të ndërlidhesha edhe me rrugën tonë dhe të themi hapat e rëndësishme që kemi bërë drejt antarësimit në Këshillin e Evropës. Sa do të ndikoj në këtë rast, po qëse edhe do të bëhemi edhe do të kemi një antarësim të plotë në Këshillin e Evropës, pastaj edhe në sistemin e drejtësisë, duke pasur parasysh edhe gjykatën? Sigurisht, me të drejt, njerëzit i ndjekin gjitha mënyrët dhe rrugët ligjore që të adresojnë kërkesat e tyre pranë gjykatës kompetente. Ideja është që ka vënesa, për arsye që janë, ato janë institucionet pavara kushtetuese, po flasë për këshillin gjyqësor të Kosovës, dhe i kanë mekanizmat internë mbi bazën e cilave ata e bëjnë statistikisht dalin me dhëna ose bëjnë verifikimin e lëndëve të pakryera, por besohet që dikon në mbi 200.000 lëndë janë në sistemin e drejtësisë në për gjykata tona, në sirtarët e gjykatave që nuk kanë epilog. Pastaj, shkallëshmërit vonohen, do më në gjykatat e shkallës së dytë, këtë rast gjykata apelit e Kosovës, zakonisht i këthen në përgjykime dhe ka një ping-pong me disë sistemi duke mos pas një epilog. Do më në
ajo është një parim fundamental, si që e dini me qenë se jemi kolegë jurist, e dini që ka një parim fundamental të drejtësisë që bëron mira vjet, që thotë që drejtësia nuk duhet vetëm të bëhet, po e duhet të shihet që po bëhet. Ne e besojmë si politikë, si edhe dikaster qeveritar në kuadër të Ministrisë Drejtësisë, që kjo drejtësi, përveç se që po bëhet, por bëhet me hapa, po themi, më të vegjël sa që duhet, ajo duhet shihet. Aktualisht, besimin i publiku në drejtësi, unë e them shpesh që duhet tjetë ose i barabart ose më i lartë se sa në politikë. Në Kosovë ka më shumë shpresë në politikë se sa në drejtësi. Kur të antarësohemi në Strasburg, respektivisht pjesë e Këshillit Evropës, sepse themi Gjykata Evropiane për drejtat e njerëzit e ka Selin Strasburg dhe ne pedagogët themi Gjykata e Strasburgut për shtatshmërisht. Kur të bëhemi pjesë e Strasburgut, sigurisht që duhet ketë që për vënesa dhe për mos trajtim të kërkesave të qytetarëve, njerëz do duhet mishterë. Dhe Gjykata e Strasburgut nuk funksionon si shkallë 4, por megjithatë mungesë të një përgjigje nga ana autoriteteve vendore, atëherë palët do të mund t'i adresohen sepse kjo duhet me pas një epilog. Kështu që se nuk duhet besohet që vetë për shkak të pakënaqshmërive me vendimet të gjykatave vendore, atëherë mundet me u drejtu Strasburgut. Kësisoj ka pas të lëndë edhe në gjykatën tonë kushtetuese, që qytetarët munges të një përgjigje nga gjykata të rregullta, janë drejtuar gjykatës kushtetuese, sepse thonë, unë po pres 7 vite, 10 vite, unë s'kam kujt një drejtu tjetër kujt, kështu që duhet me bazë. Gjykata jonë kushtetuese ka disa vendime, i bazë në cilave i ka urdhru gjykata të shkallës parë dhe dy që t'i trajtojnë, brenda një afatit arsyshëm, në një 6 konventës evropiane për drejtat e njerëzit. Kështu që hynë kuadër të drejta për gjykim të drejt dhe të pashëm edhe në kushtetus në Republikën tonë. Kështu që njerëz do të mundin të drejtu, po do të ketë shumë benefite, antarësimi në Këshillin e Evropës për qytetarët e Kosovës, për institucionet tona, do të ketë shumë benefite, pastaj ata do të mund ta shfrytëzojnë thash si mekanizëm të lehtëshëm sepse bëhemi palë konventës. A jeni optimistë edhe në këtë pjesë ku që do të bëhemi edhe antar të plotë të Këshillit të Evropës, duke qenë se edhe jeni pra profesorë edhe ligjërues i drejtës ndërkombëtare, a mendoni që do të kemi edhe mbështetjen e shteteve tjera të Evropës? Kët proces në kuadër të qeverisë Kosovës e mbulon Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës. Por nga informacionet që kam, sigurisht që tash është kaluar faza parë procedurale, tash kam mbetur edhe 2 votime, besoj që brenda këti muaj dhe brenda muaj tashëm, kjo çështje do të marrë epilog në konstelacionin ndërkombëtar pas përjashtimit të Federatës Ruse, është një rrethon shumë pozitive për Republikën tonë, kështu që po presim që kjo të marrë një epilog të qartë, por e dini, është power politics. Shtetet, frigë mund tjetë një situatë që dhe shtetet cilat të ka njuftë Republikën e Kosovës të abstenojnë ose mos ndodhë kjo që të votojnë kunder, por besoj që janë marrë gjitha masat që votimit jetë pozitiv. E qartë, në këtë rast do të kthehesh shumë edhe tek profesionet e tjera, sepse i përmendët edhe ju fillimisht reformimet e cilat i keni bërë edhe sa i përket drejtësisë penale, civile, administrative, gjatë këtyre 3 viteve mandat në Ministrinë e Drejtësisë. Tashmë nëse dalim tek profesionet e lira, edhe gjithashtu kemi parë para disa ditësh që si Ministri e Drejtësisë keni shpallur konkursin për 100 vende të lira për notar. E dim një proces që ka zgjatur me vite, ka pasur kundërshtime, rikthime, anulime. Tani po ndodh, pra, keni shpallur konkursin Ministri e Drejtësisë. Çka po ndodh me profesionet e lira në vendin tonë? Mirë e thatë për komunitetin juridik, për komunitetin e juristëve, është jashtë zakonisht me rëndësi që pas përfundimit studimeve tyre, ata brenda autorizimeve tyre ligjore, që të i drejtojë Ministrisë Drejtësisë për të marrë qovë provimin e jurisprudensës, që është një deviz për të bërë gjyqtar, prokuror dhe avokat, por edhe më pas edhe procesin notarisë për mbaruzve privat dhe profesionet të lira në kuadër të Ministrisë Drejtësisë. Është lajmë e zakonisht i mirë që më në fund është të zhbllokuar procesi notarisë, tashmë është në rrjedhësi për procesi i konkursit për notarinë, janë hapur diku 100 vendet lira në shërbimin notarial të Kosovës dhe tash ata që e kanë dhënë provimin qoftë nga vitet paraprake, qoftë në procesin e fundit të provimit të notarisë, do të munden që t'i nështrohen. Spari ka një intervistë në bazë të ligjit për notari, themelohet një komision profesional i cili do t'i marrë në testim me gojë
kandidatët, kjo është një intervistë më tepër me gojë, për përshtatshmërinë e tyre në shërbimin notarial, ku vlerësohet së pari integriteti i tyre, së dyti kushtet tjera të cilat ata e bëjnë bazë të dokumentacionit, verifikimin e plotësimit të kushteve, dhe besoj që komisioni cili sipas ligjit përbëhet nga dy gjyqtarë profesionist, nga një profesor i fakultetit juridike në vend, nga dy antarë të odës notarëve të Kosovës, do të, pas përfundimit të gjithmonë të afatit për paraqitjen e dokumentacionit, do të bëj verifikimin e tyre, dhe më pastaj në fund do t'i rekomandoj ministrës së drejtësisë ajo që quhet përshtatshmëria e tyre për të bërë notar, dhe pastaj në diskrecionin e saj, në bazë të autorizimeve ligjore, ministri i drejtësisë do t'i emërojë këta notar, 100 pozita të lira gjithandej Kosovës, dhe kjo është më rëndësi të thuhet që për herë të parë Kosova do të ketë notar edhe në komuna të cilat s'ka pasur deri tash, kanë parasysh edhe komunat veriore të Kosovës, por edhe komunat që kanë sipas ligjit jo më pak sa 10.000 banorë për një notar, edhe do të ketë emërim meritokratik në bazë të dy proceseve, procesit të vitit 2019, që është besuar që ka qeni kompromituar për shkak të probleme aso kohë që ka pas ky proces, por që gjykatat e kanë ligjësuar, dhe më pas edhe proceset që duhet të thënë që procesi i CVM-i provimit të notarisë nuk ka pas asnjë ankesë të vetme, ka qenë jashtëzakonisht transparent, ka qenë meritokratik, është monitoruar nga shoqëria civile, nga partnerë ndërkombëtare, nga ODA partnerë ndërkombëtare të notarisë, dhe ku e kanë kaluar dikun 56 kandidat në dy fazat e testimit me shkrim dhe me gojë, dhe ka qenë një provim jashtëzakonisht meritokratik, dhe ta 7 kandidat në bazë të kritereve ligjore, cilat janë kritere kumulative, provimi, çështjet e përshtatshmërisë tjera, integriteti dhe çështjet cilat lidhen me zyrën notarialit dhe me çështjet cilat i parashë ligjit do të mundet të paraqiten në konkurs. Sa i takon provimit jurisprudencës, me qenë se vitin e kaluar i kishte kaluar mandati komisionit, është votuar në kuvendin e Kosovës me propozim të Ministrisë Drejtësisë komisioni i ri, cili udhëhiqet nga kryetari i Gjykatës Supreme, ka përfunduar gjithashtu thirrja aplikimi për paraqitjen provim. Besohet që fundi i këtij muaji, fundi i prillit 2024, do të bëhet organizimi i provimit me shkrim. Pastaj brenda autorizimeve ligjore, gjithmonë kur unë them autorizimet ligjore, sepse ligji i përcakton decisivisht mënyrën e mbajtjes, kohën e mbajtjes dhe mënyrën se si ai do të organizohet njëherë me shkrim dhe pastaj me gojë, dhe komisioni profesional do të mbaj provimin. Kështu që unë jam, së mund të them datë, se kjo varë tashmë nga kryetari dhe komisioni, jo nga Ministria Drejtësisë, ne i kemi kryer punën tona, kështu që besohet që fundi këti muaj do të mbahet provimi me shkrim. Në këtë rast, a ka shumë kandidatë të interesuar? Sepse i përmbledhët të dyja, po nëse isha ndalur njërë tek notëria, sa kandidatë, a keni një numër të caktuar të atyre të cilët do të aplikojnë për 100 vendet e lira? A ka më shumë se 100, apo është një numër më i holë, duke përfshirë pra edhe ata të vitet të kaluar? Shikoni, konkursi është në rrjedhësi për deri me datë 17, sa djemi data 19, do me thënë efektivisht ka dhe 6 ditë të tjera kur do të bëhet, atër do të shihet statistika sa kanë aplikuar, për gjithë ata që e kanë provimin e dhënë, prej kur është themeluar procesi notarisë 2012, mund të aplikojnë. Kështu që nuk e di sa persona e kanë të dhënë provimin e notarisë, është një statistikë cilën mund të marë, por sigurisht që është brenda dëshirës tyre, sepse ka njerës, besohet që ka njerës cilët e kanë provimin e notarisë dhënë, por punojnë diku tjetër dhe nuk janë të interesuar për të bërë notar. Kështu që nuk e di statistikisht të zëmë, a pa umbyllë konkursi nuk mund të athem. A do të aplikojnë 150, a 200, a 250, por të gjitha ta që i plesojnë kushtet ligjore dhe e kanë provimin e dhënë, mund të bëhe notar. E qartë, në këtë rast, kur do të hapet afati, ria për shumë herët për tregu? Sepse e përmendët që për notar, është të zhbloku procesi më në fundë dhe institutë dhe tashmë, sepse një nevoje shumë e lartë e qytetarëve ka qenë edhe një numër shumë i vogël i notarëve. Pastaj si parashihet edhe si pas ligjit çështja e afateve të ria kur do të shfaqen për notar? Shikoni, ligji është i qartë, sëpse fletë për komunat, të cilat kanë minimalisht 10.000 banorë, dhe më dhënë, diskrecioni është për të emruar një notar duhet të paktën të ketë 10.000 banorë.
Ta zëm Komuna Prishtinës, po flasë administrativisht si Kryeqyteti Republikës Kosovës, po referohem si Komunë, si pas ligjit duhet t'i ketë maksimum 20.000 banorë. Me qenë se po bëhet cenzusi i ri, pasi të përfundoj regjistrimi popullësisë, kur të publikohet rezultate, ne do t'a dim saksisht. Por në për momentin funksionojmë me regjistrimin e fundit, që ka ndodhë para disa viteve. Prishtina duhet t'i ketë 20.000 banorë. Më falni, 20 notarë. Kështu që tash ne do t'a plëcojmë numrin, sepse ka largim nga shërbimi notarial për arsyet fuqis ligjit, pensionimit, dorheqeve, ose edhe vdekjeve, që ka do që t'ket, ose marjes licencës në notarve, si që parashe ligji, kështu që ne jemi këfokusu që s'pari t'imbullojmë vendet vakante në komunat ku nuk ka notar për momentit. Dhe për erët parë, si që thash, dhe t'ketë notar në pjesën veriore, ku nuk ka notar aktualisht. Dhe kjo është një lajmë i mirë që sovranitetin, kuptimin edhe ligjor të fjales do të vlej për ata, kështu që ka dhe qytetarë sërbë cilët e kanë vanë shtetas Kosovës, cilët e kanë vanë provimin e notarisë, të cilët në deri fund procesit do t'i nështrojnë këtë një regloj. Kështu që në këtë rast... A ka ndonjë diferencim të themi të tilë që... Kur do të bëtë se ju mbeta bërsh, kur do të organizohet provimi i ri në këtë moment, nuk mund të athem, sepse do t'a shojmë se si do të plëcojnë vakancat tani. Në momentet që plëcojnë vakancat, do të ketë ndonjë pozit lirë. Ministria Drejtësisë nuk e ka afatin ligjor, do vendon gjdo 6 muaj, si që provimi i jurisprudensës ka kërkes më të madhe për t'ju nështruar ti, po nëse shihet, që është e nevojshme për t'u shpallu një konkurs si ri, po themi supozimisht, nuk mund t'ju them kur, por më vjesht mund t'ket një shpallje të rej për provim është fjalla njerë, pastaj për vendet e lira. E qartë, në këtë rast, përderi sa e potencuaj që për herë të parë do t'ket edhe notar në pjesën veriore të vendit ton, a do t'ket një dalim edhe aty se kush si shkon procesi, a duhet të jetë pa tjetër shtetas pra i Republikës Kosovës, mirë po nga komunitetin këtë rast sërb në ato pjesë veriore, apo mund do të dhe vetëm një banori cili është shqiptar saj për këtë komunitetit të jetë notar në pjesën veriore? Po, kërkesa fundamentale është që një notar për të bërë i til, duhet të spari të ketë zotësine veprimi së dytit tjetë të shtetasi Republikës, të ketë provim në dhën dhe të plëtsoj kushtet cilat njërë kumulative plëtsohën. Shtetësia është fakti qënseshëm, në fakt që themi... Po, vetëm, a ka dalime të komunitetit apo jo? Ka pjestar të komunitetit sërb, sërbet në këtë Kosovës, shtetas të Kosovës të cilit e kanë dhënë provimin. Edhe në shërbimin aktual, në tërë ka sërb cilit janë, po jo në veri, në Kosovën qendrore, ka sërb, në komunat ku shumica e banorve janë sërb. Tash nuk është kriter vendbanimi. Njërë që tjesh për të bërë për shambull në Zveçan notar, tjesh do mos dëshmëresht banori Zveçanit. Kështu që në bazë të ndalimit të diskriminimit, sigurisht që gjithë kandidatët cilët i plotësojnë kushtet, do t'i nështrohen për shtatëshmëris së tyre dhe për shtatëshmëris për të bërë notar, këllë kriterit ligjët dhe mund të bëhet notar gjdo kusht që i plotësojnë në komunat veriore. Kështu që ata shtetas të cilët i plotësojnë kushtet, edhe për komunën e Prishtinës, të Gjilanit, Ferizajt, e tjera e tjera, ata mund të bëhen në shtetas, po menaj shtetas Kosovës, për që i takoj në komunitetit sërë. E qartë, atar zoti që roli është me të vërtet knaci, e dim që kemi edhe shumë tema atjera për të diskutuar, mirë po kaq këshim ku edhe për këtë biset, është të knaci t'ju kisha në studio, faleminderit për kohën. Ju lutëm. Shikues të nderuar, ne këtu po e përfundojmë edhe këtë edicion për ditën e sotme, sigurisht që nesër do shihemi përsëri së bashku, deri atëherë ju vazhdoni të qëndroni me ATV për çdo informacion.